Në këtë seri do flasim për ditën e intervistës, për gjithë ata që kanë aplikuar për vizën B1 turistike apo B2 për biznes, dhe presin së shpejti për datën e intervistës, në cila është dita më e rëndësishme për gjithë procesin e pajisjes me vizë. Do japim disa këshilla, do themi disa nga pyetjet që mund zakonisht konsulli i bën të gjatë intervistës. Atëherë, intervistat zakonisht fillojnë nga ora 8 e mëngjesit, flasë për ambasadën Tiranë, sepse kjo video i drejtohet shqiptarëve që jetojnë në Shqipëri. Dhe të gjitha tyre që jetojnë në për gjithë botën, sepse intervista mund të zhvillohet, diçka tjetër, intervista mund të caktoni aty ku ju jetoni, që ose jetoni në Itali, ka ambasadë amerikane në Romë, në Gjermani është ambasada jonë, ambasadë amerikane, të vëtën, mund të bëni kudo. Po, sot flasim për Tiranën. Atëherë, zakonisht, si që po thoja, intervista fillojnë në ora 8 e mëngjesit dhe përfundojnë diçka nga mesi ditës 12 apo 1. Përpiqem të jeni atje përpara 15 minuta apo 20 minuta përpara apo gjysmë ore përpara më mirë akoma, se nganjëherë nuk ka aq shumë njerëz dhe futeni më shpejt dhe e mbaroni më shpejt intervistën. Afër ambasadës apo në ambasadë nuk ka parkim për makinë, kështu që mundohuni. Stadiumi për shkak është një opsion shumë i mirë dhe shumë afër për nga te ambasada. Ndërkohë që prisni radhë, aty është një zotëri i sigurisë ambasadës që ju drejton gjithkohon, mund të pyesni atë, janë shumë sjellshëm. Për çdo paqartësi, mos harroni me vete pasaportën, edhe do të keni patjetër atë konfirmimin e intervistës që është me orën, emrin tuaj etj etj. Atëherë prisni radhë dhe pastaj është një sportel i është i sigurisë ambasadës. Dhe aty, kur vjen radha juaj, do thirreni. Ato zakonisht kërkojnë pasaportën, mund të bëjnë 2-3 pyetje, thjeshta. Pastaj do të thrasin futeni brenda te kjo dhoma e sigurisë, më shpaka shumë si ato sigurisë që bëjmë në aeroport, dorëzon të gjitha gjërat. Mos ngarkoni shumë me çanta me kështu, nuk do hyn punë. Aty do leni këto telefona, çecat, dhe i merrni kur dilni pastaj. Pastaj nga këtu kaloni një hall, edhe aty uleni prisni për këtë numrin që keni, zakonisht futen me grupe, numrin nga 50 deri në 55 futen kështu dhe thrasin vet. Do futeni brenda pastaj te janë zakonisht 2 ose 3 konsul që marrin intervistë. Edhe varet se kush ju bie, domethënë nuk është se është e përcaktuar që të shkoni patjetër te filan konsul. Edhe kjo është procedura pak shumë deri kur arrini në momentin e intervistës. Tani kalojmë te pyetjet që mund të bëjnë ata. 99% e rasteve, kuptohet, i pyesin për emrin, mund t'i kërkojnë pasaportën që doja jepni, kuptohet. Dhe pyetja e parë mas kësaj është pse do doni vizitoni Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe përgjigja është domethënë lidhje me arsyen që ju keni për të vizituar, kupton, mund të jetë për biznes, mund të jetë për të vizituar, po diun, familje, shok, shoqe, dashur, dashura, etj, etj. Pas kësaj, zakonisht, dhe më tënë, pyetja radhës, logjike është, sa planifikoni të rini aty? Mund tjetë një javë, një muaj, etj, etj. Pyetja vijuese mund tjetë qëllimi i vizitës. Qëllimi i vizitës mund tjetë, si që folëm, mund tjetë thjesht për turizm, mund keni familjarë këtu që mund t'i mundoni t'i vizitoni, dikush martohet, dikush nuk e di arsye ndryshme, ose në qoftë se pastaj keni qëllime tjera, mund të vini për trajnim, mund të vini për konferenca, mund të vini për një konkurs, mund të vini për intervistë pune, mund të vini për një garë, pastaj do kalojnë të pyetjet personale. Këto janë pyetjet, domethënë, do janë 2-3 kategori pyetje, 3 kategori. E para është kjo pse qëllimi, sa do rish, ku do shkosh, etj etj. Pastaj kalojnë të pyetjet personale, kështu. Në qëse ju i thoni, unë të shkoj për biznes, ose të shkoj për një, le temi, një konkurs për stilimin e flokëve, etjere, do i thoni, do kalun direkt të pyetje personale, pëse që punë bën, më që merresh, ku punon, sa ko ke që punon. Pavarësisht se ju i keni shkruar gjithë të aplikimi, i keni shkruar gjithë këto pyetje bën edhe për të verifiku atë që ju keni shkruar të aplikimi. Pas të kalojnë pyetje kështu do u thoni me vetëm ju, apo me tjerë, kush imbulon shpenzimet tuaja, që ose ty të shumë puna një trajnim, do thoni që mu mi imbulon puna, ato shpenzimet, udhëtimin, akomodimin, hotel,
me tjerë, komodimin, hotel, me tjerë. Do të keni parasysh diçka, do të kisha përmendur më parë, por merrni me veten, qofse këtë që sapo thash, qofse puna ju ju ngulon këto shpenzimet, merrni si një vërtetim nga punëdhënësi, menaxheri, drejtori, nuk e di. Por asnjëherë domethënë mos mundohuni ti jepni dokumenta konsullit, vetëm qofse ai ju kërkon. Asnjëherë mos merrni iniciativën, oh, shikoj kam këtë letrën, kam këtë ftesën, kam këtë, kam qenë vetë domethënë te kur kisha intervistën para shumë vitesh, ishte i djalë pranë meje, edhe mundonte ta jepte letrën, shikoj kam një ftesë, kam këtë, edhe u duk shumë i irrituar me konsullin, tha nuk po të pyes për këto gjëra, po të pyes diçka tjetër, do mu përgjigj për atë që po të pyes. Edhe nuk e mori, dha përgjigje negative, e irritoi shumë. Edhe do më thonë, përgjigjuni shkurt vetëm për ato që ato i pysin, mos kaloni në për strollimet më abetit, të flisni më shumë se që pyt, a i po të pytjet e thjeshta, a ju jep një përgjigje thjeshta, këtë sa më thjesht, edhe vështaj mund të pysin që a keni njerës të afrëm në Amerikë, mund të pysin këshu, keni plan të rinin, apo të ktheheni, jam pytje provokuese që të bëhen, normalisht janë sa gjëra standarde edhe për t'ju pa se kuptohet ato kanë vite eksperiencë këtë punë dhe psikologjisë njerëzit apo kanë shumë lehtë për ato dallojnë ti që qëllim ka apo po gënjen apo s'po gënjen. Këto janë pak a shumë pyetjet që bëhen. Atëherë nuk e di, mos zgjasim më shumë, unë ju uroj suksese. Për çdo lloj pyetje shkruani, unë do të bëj çështë mundur që të kthej përgjigje apo mund të bëj edhe episode të tjera, domethënë lidhje me ato pyetjet që mund të jenë më të spikatura.